Dhe veshi tha, je përgjithmonë këtë momentin ku Atë që që doli klip. Duke përdor, jo, do të kishe nxjerrë jashtë case duke përdor dhe veten tënde. Duke Jo duke përdor, ideja është po ta do dhe kishe Ore, nxjerr keq ato më. Duke se s'doje. Ore propozoj, o ju e, o ju e, më propozoj, e pranova. Kisha dëgjuar historinë atyre. Dhe isha e pa, nuk kisha Po ti e di historinë prapë pse pranove ku tani. Kishin mirë, Kur e di historinë pse pranove ku prapë tani. Shkove deri në Bravo. Se kishe vërtet. Po, po, dhe punë aty pastaj u stopua erdha prit çfarë po bëj, tha se ky më duket. Po normale, le çka ka me i. Normale, po. Sqarimin e kanë dashur të dy këto. Se ka dashur kjo. Dhe unë si arrite sqarim, mos ta bëni romantizëm. Sqarim romanticitet. Ai e ktheu në romanticitet, sepse unë i kam thënë, kam marrë dhe kam pranuar, jo, kam marrë. Jam ulur të sqarohem me ty, thjesht që ne të dy ta kemi bashkëjetesa më të thjeshtë. Edhe i kam thënë, mos u fokuso vetëm tek unë, të lutem. Po pse kërkoj ti darkë romantike për ta bërë këtë kur mund të uleshin të dy? Nuk kërkoj, ai kërkoi darkë. Do bëni jo. Shumë mirë ti refuzoje kur doje vetëm një sqarim dhe jo romanticitet. Jo, kur nëse ti doje vetëm një sqarim, kishe ul, kishe ul diku me Kejtën dhe i nuk e shoh nga nga Stelina, kjo tha po pres Prime, tha sqaroj me Stelinën. I thashë pse nuk sqarohesh sa se jeni. Po sqaroj me Stelinën te kur sa ku kamera Do pres Prime tha. Në Prime tha do sqaroj. Kjo që ka ardhur. Po dhe ai Falenderoj Kristin, që është Big Brother jo. Ai edhe ai njësoj tha, presin Prime. Këta të dy prandaj njësoj, se presin Prime, nuk flasin dot pa kështu. Për Kesin. Çefi po kura për emrin. Kesi ka bërë gjërat e vet. Kesi ka gjëra të tjera këtu në këtë Po që Kesi paktën si ka futur kur keni filluar që të dyja. Po sigurisht, sigurisht, nuk lidhet qëndrimi Kesi me prezencën time dhe Stelinës. O zemra që aty zemra, Kesi dhe del prapë ka dalë krejt katër herë, kur që nga tjera që s'kisha Jo, Kesi ishte sot ishte i sigurt që nuk dilte. Di pse? Bravo, Se keni tha ju nuk bravo. di që Po, po, ti po ti. Ti për vend pa kemi, prandaj duhet sqarohesh me gocë ujë Prime. Prime. Ti po prisje Prime, për të sqaruar atë. Prandaj po prisje Prime, se kemi për